Vazhdoni të udhëtoni me Boeing 104.6 në valet e re Gjo Travel dhe në ekranin e Premium Channel. Jeni në bord me Adelinën, me Marselin, me kullën tonë të vërtimit dhe me mua Inën. Dhe ne po ikim në Porto në Portugali ditën e sotme, por kemi gjithmonë interes ti dim të gjitha ofertat që janë në Vas Tour Operator dhe të dim se ku ti zgjedhin pushimet, kështu që nuk mund të rrim pa komunikuar edhe me ekspertët tanë, me këshilltarët tona të udhëtimeve. Kështu që do të kemi në një lidhje direkte our travel advisor Isuljana Arapi. Mirëmëngjesi e dashur. Mirëmëngjesi. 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 Si ka nisur kjo javë për ju në Vas Tour? Ju e dini tashmë që në Vas Tour java nis dhe vazhdon të nis dhe të filloj dinamike, nuk mund të themi që përfundoi java. Kështu që jemi të angazhuar maksimalisht me destinacionet, me grupe që kemi, por gjithashtu duke marrë parasysh që për pak nga nisë edhe sezoni veror, absolutisht jemi të angazhuar dhe me organizimet për paketat e sezonit veror. Fantastike. Ne sot jemi duke u dhëtuar drejt Portugalisë, në fakt, por doja të të pyesja për ndonjë këshill për këto oferta që janë në këto momente. Për të gjithë ndjekësit tanë që kanë interes të bëjnë rezervimet, nga çfarë oferte mund të përfitojnë tani? Super. Do kënaqeni shumë në Portugali, jam më së sigurt për këtë gjë. Por ju e dini që sugjerimi im është një destinacion mjaft i veçantë. Është Praga, është një destinacion që tashmë është kthyer në të preferuar për të gjitha grup moshat, sepse kanë pak atë idenë pushuesit që është më i përshtatshëm vetëm për çiftet, por jo, marë parasysh çdo grup që ne kemi nisur me datat e ndryshme që kemi pasur dhe absolutisht është një destinacion që mund të vizitohet dhe mund të gjejnë kënaqësi dhe do të mbeten tepër të kënaqur çdo grup mosh, nisur që nga çiftet, familjarët dhe pse jo edhe fëmijët dhe absolutisht e sugjerojmë sepse Praga tashmë ju e dini. Gjëja e parë që të tërheq është arkitektura e saj, vështirësia e ndërtesave të saj, duke marrë parasysh dhe organizimin me guidën tonë dhe paketën ton, e cila do të na ndihmoj dhe do të na bëj të mundur të vizitojmë të qytetë mrekullueshëm, një nga destinacionet dhe një nga atraksionet më të preferuara të këtij qyteti është Karlovi Vari, që absolutisht nuk duhet humbur dhe normalisht i ftojmë të gjithë mos ta humbasin dhe gastronomin dhe i sugjeroj të provojnë dhe birat e famshme të Pragës. I ftoj të gjithë që mos të humbasin nisjen e datës 23 shkurt, është një super me një super ofertë me një çmim për vetëm 369 euro personi. Ju ftoj të gjithëve të nxitoni sepse janë vetëm vendet e fundit për në Pragën e bukur dhe magjike. Fantastike. Kur ishte nisja në datën 23 shkurt, më the? 23 shkurt. Perfekt. Kaq shpejt, prandaj duhet prenotoj më një herë sepse është kaq shpejt, kaq afër nisja dhe faleminderit për këtë sugjerim. Kaq shumë të bukur, Praga mbetet gjatë gjithë kohës Praga, por deshëm të dinim të të pyesim pak edhe për paketat verore. Ku mund t'i kalojmë pushimet verore 2024 dhe cili është momenti më i mirë për të prenotuar? Shumë e vërtet, Marsel, si që të ka dhe pak në fillim, paketat e sezonit veror janë tashmë gati, ne kemi zgjedhur dy nga top destinacione për pushimet e verës, që është Antalya dhe Sharm el Sheikh. Kemi zgjedhur këtë vit resortet dhe hotelet MNZ të cilat do i garantojnë pushuesve jo vetëm rehatin dhe të shijojnë atë pjesën e ditëve me diell, por mbi të gjitha një shërbim tepër cilësor dhe absolutisht do kenë mundësi të shijojnë dhe të kenë pushime që do mbahen mend gjatë. Disa nga resortet që unë do doja të përmendja për sa i përket Antalyas janë resortet si Rixos Premium Tequirova, Quattro Beach, Mirage del Mar, Royal Diva Tequirova dhe në këto resorte jam shumë e sigur që edhe nëse në këto momente që flasim të gjithë bëjnë këto kërkime për resortet, do ta shohim që do të gjejnë aty
pikërisht atë çfarë kërkojnë dhe çfarë presin nga sezoni veror. Patjetër, hallin e verës kështu duket sikur e zgjidhëm, por megjithatë ne kemi një vend që na rri mendja gjatë gjithë kohës atje dhe Dubai është padyshim një nga vendet që është aktiv gjatë gjithë kohës me të gjithë turistët. Dua të di nëse ka vende dhe cila është data më e afërt që kanë mbetur edhe ca vende për ne të tjerët. Ke tepër të drejtë Adelina, ju e dini që Dubai sa herë që un jam në lidhje me ju, datat më të afërta janë totalisht të shitura dhe sold out. Dhe vendet të cilat ju mund të rezervoni dhe mund të gjeni disponibilitet, por duhet të nxitoni, është data 19 mars nisja për në Dubai. Jam vetëm vendet e fundit, siç ju thash, pranvera në Vas Tour vjen me super oferta dhe Dubai për datën 19 mars do ta gjeni me një super çmim për vetëm 499 euro personi. Kështu që nëse të gjithë dëshirojnë të prekin këtë mrekullinë e Dubajit, të shijojnë ato turet që ne zhvillojmë, duke nisur nga Burj Khalifa, Miracle Garden, Safari, Giro me Yacht, duhet të nxitojnë dhe të rezervojnë paketën dhe nisjen e Dubajit 11 mars. Fantastike. Me sa duket Dubai vazhdon të jetë destinacioni preferuar për ata që duan pushimet e verës, e morën vesh që duhet të rezervojnë sa më parë për të përfituar nga ofertat. Dhe nisja e radhës për në Pragë është në datën 23 shkurt, kështu që nxitoni të përfitoni sepse kanë mbetur vetëm vendet e fundit. Isuljana e dashur, të përshëndes, faleminderit shumë për të gjithë kohën tënde, nuk duam të të mbajmë më gjatë se e dim që je gjithmonë në shërbimin e klientëve. Dhe ju falenderoj shumë. Ju urojim ditë të mbarë. Shumë, të përshëndesim. Përshëndetemi me Isuljanën pasi e morëm edhe të gjithë energjinë pozitive nga desku i Vas Tour Operator, ku ju ftoj të shkoni për të rezervuar pushimet tuaja nëse doni të keni pushimet perfekte. Përshëndetje gjithëve, unë jam Marseli. Ju ftoj të bëni subscribe këtu në kanalin tonë në YouTube, Premium Channel. Aty do të gjeni intervistat më të mira të realizuara ndonjëherë nga Boeing 104.6.